Ta lëmë si që kemi. Si ta lëmë si që kemi? Morë gjusë tjetë për ty e lëmë që i lujmë fenë. Ti ke vetëm një gjë që ne nuk ta heqim dot. Mustaqe. Asë gjë tjetë. Ashtë. Ja, më, unë kam një kripto mustaqe. Të tuat janë mustaqe. Këto të mijat janë kripto. Bolë tani, bolë. Në lëtë flasë. Mos më ndërry. Gjusë, mos më ndërry. Mos më ndërry të hongë kësha shamin që kënë gjepë. Dhe ajo që sot ka ndodhur është çfarë? Është që ne kemi pranuar falja dhe zonjës Ajdari, se ishte dhe zonjë Ajdari. Ishte dhe zonjë Ajdari. E bëri për integrimin, e bëri për popullin, e bëri për Adveun, unë i besoj këto që thotë, por faktikisht e bëri bashkë me tjerë që të mos depolitizohet sistemi i administrimit.